Të dashur qytetarë, pas 10 muajsh bllokadë gjatë vitit 2025, në zgjedhjet e 28 dhjetorit të vitit që lamë pas, populli i Kosovës foli më qartë se asnjëherë më parë në periudhën e pasluftës. Është obligim i secilit subjekt politik e lider partie të sillet në përputhje me atë vullnet të shprehur. Legjislatura e dhjetë e ka zgjedhur Kryesinë e Kuvendit dhe Qeverinë e Republikës. Ajo tash duhet ta zgjedhë presidentin dhe të shmangë zgjedhjet sepse ato janë të panevojshme dhe humbin kohë dhe mjete të buxhetit të Kosovës. Organizimi i zgjedhjeve të reja do t'i kushtonte Kosovës së paku 10 milionë euro. Mandej, për shkak të mungesës së funksionimit të Kuvendit, do të humbisnim shumë dhjetra miliona euro të tjerë nga bashkësia ndërkombëtare, ndërkohë që rezultatet e zgjedhjeve të sërishme do të mund të ishin pak a shumë të përafërta me ato ekzistuese. Meqenëse problemi kryesor mbetet nevoja për 80 deputetë për kuorum te çështja e presidentit, zgjedhjet nuk do të sjellin zgjidhje. Rezultati i zgjedhjeve duhet të pranohet dhe të respektohet, sepse ai përfaqëson vullnetin e qytetarëve dhe bazën e demokracisë. Lëvizja Vetëvendosje ka siguruar shumicën e votave dhe të deputetëve, prandaj kërkon që ky rezultat të merret parasysh në proceset politike dhe në vendimmarrje. Nëse shkojmë në zgjedhje në qershor dhe Lëvizja Vetëvendosje me partnerët Guxo, Alternativa e pakicat nuk i mbërrijnë 80 deputetë, atëherë do të shkojmë sërish në zgjedhje në vjeshtë a në dimër. Kujt i konvenon kjo? Në përputhje me rezultatin dhe rrethanat, unë kam bërë ftesa të vazhdueshme për partitë opozitare, sikurse që vazhdimisht kam ofruar edhe alternativa për zgjidhje. Deri më tani, pa sukses. Kam bërë ofertë për bashkëqeverisje me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Kjo ofertë përfshinte postin e zëvendëskryeministrit dhe katër ministri. U refuzua. Kam propozuar edhe një alternativë tjetër, ndërrimin e pozitave mes kryetarit dhe nënkryetarit të Kuvendit, Lidhja Demokratike e Kosovës të merrte pozitën e kryetarit të Kuvendit, kryetarja aktuale të bëhej nënkryetare, e me këtë rast Lëvizja Vetëvendosje nuk do t'i kishte tre pozitat e larta shtetërore siç ankoheshin deri më tani. U refuzua edhe kjo. Kam bërë një ofertë konkrete edhe ndaj Partisë Demokratike të Kosovës për të zhbllokuar situatën politike. Në këtë ofertë propozova një rokadë mes kryetares aktuale Haxhiu dhe përfaqësuesve të PDK-së, ku PDK mund të marrë pozitën e kryetarit të Kuvendit. Pra kryetarja Albulena Haxhiu të bëhet nënkryetare e Kuvendit, ndërsa Bedri Hamza ose Vlora Çitaku të merrnin drejtimin e Kuvendit. Ky do të ishte një koncesion i madh që bëjmë ne që Albulena Haxhiu t'ia lirojë vendin Bedri Hamzës a Vlora Çitakut. Mos të harrojmë, katër veta në Vetëvendosje kanë më shumë vota se kryetari i PDK-së. Përveç meje, edhe Glauk Konjufca, Albulena Haxhiu, si dhe Hekuran Murati, i cili po ashtu ka më shumë vota se sa Bedri Hamza. Ndërkaq nëse e krahasojmë me LDK-në, 10 veta nga Lëvizja Vetëvendosje janë më të votuar se sa kryetari i LDK-së. Të dashur qytetarë, Republika e Kosovës ka nevojë për mbarëvajtje të institucioneve dhe stabilitet institucional. Ne kemi shkuar me kandidat nga subjekti ynë kur ndodheshim fare pranë mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit me kandidatin e parë dhe të dytë, vetëm pasi nuk arritëm në një kandidat konsensual dhe vetëm pasi nuk kishte asnjë propozim të vetëm nga ana e subjekteve opozitare. Propozuam kandidatin Glauk Konjufca, i cili është njeriu i dytë më i votuar në historinë e Kosovës dhe doktoreshën Fatmira Mulhaxha Kollçaku. Mbi të gjitha, sërish u ofrua edhe një zgjidhje tjetër, ku vetë zotri Konjufca deklaroi se mund të tërhiqet nëse paraqitet një figurë konsensuale. Pavarësisht kësaj, nga partitë opozitare, sot të asaj dite, nuk kanë paraqitur asnjë emër për kandidat për president, as në takime me mua dhe as publikisht për juve. Ne duhet ta kemi parasysh dhe respektojmë vullnetin e popullit të shprehur përmes rezultatit zgjedhor. Lëvizja Vetëvendosje ka 51.1% të votave apo 57 deputetë, ndërsa mazhoranca jonë arrin në 66 deputetë. Demokracia duhet bazohet në vullnetin e popullit dhe në rezultatin zgjedhor, jo në marrëveshje politike që e anashkalojnë dhe e shkelin atë. Pa respektimin e vullnetit të qytetarëve nuk mund të ketë marrëveshje politike. Ndërkaq, qëllimi është të shmangen zgjedhjet e përsëritura dhe të sigurohet stabiliteti institucional. Me rezultatin aktual zgjedhor, Asnjë parti opozitare nuk ka numra të mjaftueshëm për të propozuar kandidat për president pa bashkëpunim ato me njëra-tjetrën. Kësisoj, janë bërë oferta për kompromis ndaj partive opozitare, duke u ofruar pozita të rëndësishme në institucione, me qëllim që të arrihet marrëveshje dhe të shmanget bllokimi institucional. Fatkeqësisht, këto oferta gjeneroze janë refuzuar, ani se janë shumë të favorshme në raport me numrin e deputetëve që ka opozita. Çdo takim me ta është inicuar çdo herë veçse nga unë. Thua se Kosova është vetëm e imja. Krerët e PDK dhe LDK po sillen edhe më keq se Fatmir Limaj në vitin e kaluar. Realisht, ata nuk janë duke dashur as pushtet dhe as përgjegjësi për veten e tyre. Krejt çfarë duan është që ne dhe unë të mos kem pushtet. Por, këtë gjë nuk e vendosin ata. Ju faleminderit për mbështetjen e vëmendjen dhe mirupafshim.